kërkuar shtyri. Dhe mu personalisht më është dukur shume arsyshme. Kanë mm. kërkuar shtyri, nuk me ndaj se është që është ja të informimi, ata janë të informuar, sepse krejtë që farë duhet bëjnë është të hapin një gjeri logari, kjo është të tëra. Mm. Por ata duan ko që të përgatisin të reni nëse Serbia tenton nëton për mes këti pretekstit të shkaktoj atje atë krizë humanitarës, për them dhe, dhe të razira. Kjo dhe të të dhe është, e tani, tani, vlen që të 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 Kosova mund të konfrontohet për të fuqizu shtetsin vetë, u me tjerë, jo me aleatet. Jo me aleatet, sepse, sepse ju garantoj, ju siguroj që nëse ne nuk nga ka pëlqy konvokimi i, kshil, i takimit të mërëmshëm të kshilës sigurimit, edhe më pak i ka pëlqy diplomatisë amerikane. Edhe më pak. Por në zërë në pozicion shumë pakënëshëm në pozicion për nga do të thotë, ose dalin si hipokrit që një gjë thonë në Kosovë, dhe pasaj atjeve projë ndryshë, ata thjeshtë në zënë me durët lidhura, do të thotë. Këtu që në këtë kuptim, mu mendoj se për shkak të kompleksitetit të, të asaj që thuët gjdo ditë, që geopolitikë situatës, situatës, jo vetëm në Balkan, po dhe ma gjërë, nuk është e, e pa dilemë që Kosova duhet këtë koordinim, duhet këtë bashkunim më të madhë për, për qështit tila. Nuk është, është, nuk, është nuk është kontestimi sovranitetit të Kosovës po, kërkesa për shtyrje disa mujshë. Po, zënë zëqin e kemë në komunikim të vazhduashëm edhe në pjesën veriore dhe me selve. Pra, është situata e tilë, pra që... Edhe, edhe një qështje, uh, para pa, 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 se të, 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 të përgjigjim, no. edhe një qështje e cila uh, e komplikon agendën e shteteve evropiane dhe të alatëve tonë, është sepse Uh, ju e dini që në Sërbi ka pas protesta jazakonisht më laja. Uh, sigur, asë një herë më parë, uh, pozita e presidentit Vucic dhe e regjimit atje është e, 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 e rizikuar, sepse ka pas protesta masive. Ju e dini edhe presionin i cili ka arë prej bashkimit evropian dhe shteteve të bashkura në Sërbi, që të ketë, që të ketë një rishikim të rezultatit të zgjedhjeve. Dhe unë mendoj që futja mandej tash e, e, e kësaj qështje në agendë dhe në nivelin ma të lartë të mundshëm, ja komplikon këtë kët, kët agendë të cilën e ka për endimi i përket sërbijës, për i përket situatës në veri. Nuk është situata alarmante ashtu që është prezentohet në, në, në kshilën e sigurimit. Absolutisht, është e vërtet që përqendrimi i forcave policore në veri të Kosovës është majë mallë, kja kanë dikuar në, në ulljen e kanë dikuar pozitiv e, e shë përsa i përket prezencës së, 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 së institucionetve të Kosovës në atë pjesë të verijës, të cilat kanë qenë praktikisht inexistente. A, policia Kosovës a, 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 ka një përthëkim të mirë të situatës së sigurisë. Mi po, gjendja e civilve, gjendja e komunitetit sërbë nuk është e rëzikuar pra, në kuptimin humanitarës, një një humanitarës në kuptimin humanitarës, në kuptimin e shkeljeve sistematike të drejtave të njerëve të kështu me radhë, absolutisht jo. E vetë me a gjithë që duhet të ndohet në veri, tashtë, përsa i përket drejtave të në legjitimit të cilat këj komunitet i ka edhe në basë kushtetusës e Kosovës, është që të organizohen zjedhje sa ma parë që është e mundur, sa ma shumë që këta kryetarë të cilat janë të vendohë atje, që ndrojë në këto pozita, nuk do të duket ma si kryetar legal, po jo legjitim, do të duket ma shumë si masa të dhënshme që qeveria e Kosovës i ka vendohës në atë pjesë. Ashtu pjes... dhe si që e paracit e vëqit eh, që pikrështë. Po, kështu do të duket sepse me 0.5% të, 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 të votave nuk mund është me vëhesh një komunë, ose 2% votave, është logjike. Kështu që sa ma shpejt që, që, që të organizohen zgjedhjet në kodrë të legislacionit Kosovës, ashma mirë dhe tjetë për pozicionin e Republikës Kosovës dhe gjithashtu ashma mirë dhe tjenë ala, alatët tonë të cilët pikrish për këtë qështje e kanë e, vendohë sankcionet të Republikës Kosovës. Unë mendoj që këtu është pika kyqe dhe këtu qeveria Kosovës duhet sa ma shpejt